Three,
Сэнди! В огонь, кейджа, ты! Сэнди, возьми! Ай, пуш, парень, ты пуш, Ова! Але го, дивити го! Не гол, не Серджо! Не пас! Не кучи, не пас! Стой, Vai, vai, vem, vem, vem. Top! Olha o vô! Frio! Jonathan! Emir, Emir! Bravo, Limão! Tudo, Prince, tudo pra caverna. Essa gol, essa gol. Lui, Lui, pra Frick! Lui! Bruno Marvin! Ô, Sérgio! Sérgio, respeito, Rocket! Opa! Ei! Tine, tine! Pute noi, Harvey! Harvey! Ei! Пусть! Ай! Пусть, Эмэ!
Puten zonë!
Po jo më se topi ka mbrojtur. Pa faul! Igor Birik! Aty Sergio! A gol! Qep! Marvi, apu! Ale pano! Afro më pano, afro! Afro a gol, pa faul! Zbrit Marvi! A gol! Qep! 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 Pushit! Roke, ka tjetër! Kushkomer! Po Sergio! E mushe! Një grube! Kushi! Një dy! Lue brap! Hajde, a gol, a gol, dimoj, dimoj, a gol! A gol i me, pa! Qove! Kasoje! Bravo, bravo, bravo!
Rukama ru! Opa, opa, nuk të doj! Le të kojtë tobi e, prit! Prit! Le të qoj! Le të qoj! Opa! Sergio e kish! Gjith! Sergio! Se të dalove! Ako! Qora si! A, bravo! Doj, doj! E more, e more! E more! Rëgëllu! Prit, le të qoj, le! A qora si! Se ke? Tobi par! Se moj! Lufo! O Lufo! O të kelë bosh! Kuq! Vëmë t'ili para, mësë lo! Jo të nëse e që të kuqi! Kuqi të akral tjetër! Vëmë t'ili para! Pra rupit! Rupit e keq! Koj kuq, koj kuq e mërë! Pra rupit! Selin! Vëzdoj, vëzdoj! O Sergio! Që e mëra gollë që është po shtetë e tirin, ha? Tjeti! A, se këtë shpinën mërë? Për tjeri, për tjeri! O, Sergio, se këtë shpinën? O, o dhjak! Dika, ej! Mëllu të qender! Ma shpejt! Ej! Shpinët, o Marvi! Shprit a koma! Pano! Esh! Po a gol! Zdo a njërë përsa këti! A që ora si? Qkoj! Ti esh! Dalim! E së Sergio esh! E së se mërë! Pa gol, dje bon! O Sergio! Shprit! Dili para! Qe para, qi me kuqin, abi rrug, kuq, bravo, a bravo, maje, maje, ik marv, ik marv, ja fria, dhe i sportës, kuq, kuq, kuqin, o marv, o marv, o ty da nogo, Thank you.
Thank you.
Distanza alla fine, non so, no, diagonale, uccidi! Uccidi! Ordi! Sì, sì. Ciao, Thore. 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 Dove? Sono
gol! A gol! Ei! Regulou! Certo, regulou! A tempo, Shoy! Thank you.
Thank you.
Yeah.
Спринт!
Oh, beer! Senen! Bravo, si! Ciao, Enar! Lufo! Sen! Tien, Dago, tien, tien! A tu lì! Tu! Ik, Joni, ik! Ik, Prap! Ah, bravo! En die er! Niet u! Prap, Prap! Ale kuç, absir! A bravo! Ikmer! Ta vjesha ta rame ta dhe a. Vazhdoj me, vazhdoj e! Kajot, kajot! Me prap! Ajo na sa bëllio, ma.
Ta shpetec ka gjash mëtë. Ate që bona me koriqin. Po i parë! Topin, mërë topin! Sprit! O, oh, Sergio! Pak bjojnë! Sprit, sprit! Nuk jesë në mus! O, Marvins! O, Sergio! Nuk jesë në mus e të shpene! A, tyri! A, kësht! Shita i para! Një bon! A, go! Pa fal! O, kalim! O, kalim! E! Dai, piramide dia! Dai, dai, dai! Vai, vai! E giusto entra, entra! Vira, vira! Dati, vira, giù! Dai, dai, dai! Dai! Come on!
Poi fa, svoje! A bravo! Topi, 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 još falno je! Regulov! Sprint, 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 sprint! Dog. Dog.
Please, please, please! Yo, yo, what's the
morim gjith, gjith, hamude! Luj, luj! Para, para, para! Gjithë ka unë tjetër, Zetro! Lapsir, lapsir! A, bravo! Hikë të të pakët! Mylla të bjën! Mylla të bjën! A të bjën! Bravo! Bravo! Bravo, Quma! Topin, ma ku ta pesh? O lale! Cile topin e ro?